Miq nderuar, përshëndetje, mirë se po takohemi në magazinën e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës. Do të flasim sot në pjesën e parë të Imazhit për 14 vjetorin e themelimit të grupit të grave deputete të Kuvendit të Kosovës, të cilat kanë pasur për mision që të bëjnë shumë për barazinë gjinore në Kosovë, që të çojnë procese të rëndësishme përpara, por do të shohim se sa kanë arritur që të bëjnë në këtë drejtim zhvillime pozitive, sa kanë arritur që gruaja të ketë vendin meritor në shoqëri dhe në institucione, dhe cilat janë sfidat që kam përpara. E kam antarën e këtij grupi, deputeten Blerta Deliu Koda. Mirë se erdhe zoni Kodra. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën bashkim. Një dekadë gjysmë gati që funksionon ky trup i grupit të grave deputetit të Kuvendit të Kosovës, sigurisht ka pasur sfida, ju jeni prej kohësh pjesë e saj, por çfarë ka arritur realisht bëj ky grup i grave deputete? Në fakt, misioni kryesor ka qenë do të 14 vite më parë, sepse përmendet edhe ju janë 14 vite të funksionimit të këtij grupi të grave pa dallime politike, por që janë munduar që të kenë në aktivitet kryesor fuqizimin e pozitës së grave dhe vajzave, por dhe të familjes në përgjithësi. E di që në fillet e organizimit të tij dhe të konstituimit të tij kanë qenë emra të rëndësishëm si Medlin Albright dhe zonja të rëndësishme, të cilat kanë ardhur në Kosovë me mision të qartë që të arrijnë që të krijojnë një grupim i cili do të ketë mision kryesor që t'i mbledh gratë jashtë agjendave politike, por që të forcoj pozicionin e tyre jo vetëm brenda parlamentit, por të ketë edhe një kauzë që ky grup të jetë një grup që të ketë një motivim të qartë edhe për ndryshimet që do të ndodhin brenda parlamentit, ku dallimet politike nuk do të kenë rol kryesor, por do të jenë kryesisht agjendat gjinore që do të përçohen. Tash është arritur që të kryejë në tërësi misionin e tij si grup, pavarësisht që është bërë punë e jashtëzakonshme, natyrisht ka pasur momente kur ne kemi pasur edhe sfidat dhe agjendat tona politike, të cilat nuk kanë qenë të lehta dhe si pasojë kjo është reflektuar edhe në grupin e grave deputete, por jo në masë të madhe. Do thotë nëse ishin sfidat brenda grave në politik, në jetën shoqërore dhe institucionale janë të njëjta, prandaj konsideroj që edhe brenda partive politike gratë përballen me të njëjtat sfida dhe me të njëjtat agjenda, prandaj grupi grave ka qenë them një shtëpi e vogël që i ka mbledhur gratë për të shtjelluar dhe për të adresuar këto sfida. Në qoftë se i referohemi asaj çfarë ka në Kuvendin e Kosovës, nuk mund të ankohemi se ka pak deputete në Kuvendin e Kosovës, por në qoftë se e shohim përbërjen e qeverisë, atëherë aty nuk mund të mburremi edhe s'di çfarë mund të themi, sepse shumica në mënyrë po themi gati absolute janë të gjinjës tjetër. Absolutisht, është e vërtetë, nëse e shohim do të thotë avancimin e pozitës së gruas gjatë viteve në Kuvend, po mund të them me bindje të plotë që vitin e fundit ka pasur një avancim, dhe këto jo vetëm avancim kozmetik, por kemi 30% të grave të cilat e kanë të garantuar përfaqësimin me kvotë, prej tyre 17 janë zgjedhur duke shfrytzuar kvotën gjinore dhe 21 të tjera janë zgjedhur do të thotë në garë të barabartë me meshkujt. 38 gra sa ka Kuvendi, konsideroj që është një numër i mirë prej 21 grave cilat kanë arritur që në këtë ambient politik të vështirë të sfidohen dhe të garojnë në garë të barabartë dhe ferme me meshkujt. Ne e dim që ambienti në Kosovë nuk është ambient i lehtë, jo vetëm në Kosovë, në Ballkan dhe me gjërë, vazhdon të jetë një ambient maskulist, ku fuqia kryesore është fuqi e përcaktuar tek lidert. Nëse i shohim leadershipin e partive politike, kemi vetëm 2 zonja cilat udhëheqin partitë politike në Kosovë, që është zonja Mimoza Kusari Lila dhe zonja Emilia Regjepi nga komuniteti bosnjak. Kjo flet shumë për do të thotë strukturën e partive politike në Kosovë, por ajo që dua të them është që i kemi 6 kryetarit komisioneve gra në përbërjen e ri të Kuvendit të kësaj legislature, dhe këto janë komisione të përhershme dhe komisione të rëndësishme të cilat udhëhiqen nga gratë, që nëse i shohim gjatë viteve të kaluara, natyrisht që këto pozicione nuk kanë qenë aq mirë të përfaqësuara nga gratë, kemi të përfaqësim në kryesinë e Kuvendit, dhe gjithsesi kemi përfaqësim edhe në shefat e grupeve parlamentare. Por ju keni plotësisht të drejtë, qeverisja Haradinaj natyrisht ka një përbërje tepër tolt të përfaqësimit të grave. I kemi tashme emrimin e fundit që është bërë 2 gra, 3 gra, 2 gra.
Tri në përgjithësi, bashkë me Ministrën e Integrimeve. Bashkë me Ministrën e Integrimeve janë 3 gra cilat udhëheqin me ministrit, por nëse shohim numrin e zëvendës ministrave, do thotë kjo natyrisht është barë gjitha partive politike, jo vetëm e njërës, cilët kanë dërguar, ju kanë dhënë hapësirë grave që t'jenë në pozitën e zëvendës ministrave, vetëm 6 gra nga 69 sa janë gjithsej numri përgjithshëm. Dhe kjo flet natyrisht për një pakic të përfaqësuar në qeverinë e Republikës së Kosovës në aspektin gjinor, edhe pse unë e them që ka qenë premtim i gjitha partive politike në Kosovë gjatë kampanjeve elektorale që do të kenë përfaqësim të barabartë. Unë e kuptoj që është vështirë në një strukturë ku shumë parti politike përbëjnë qeverinë. Pse duhet jetë vështirë? Sepse ne jetojmë në një vend ku sinqerisht duhet ta themi hapur ka paragjykime të mëdha, ka stereotipe të mëdha. Dhe nuk dini se kemi ardhur në atë pikë që edhe gruan ta shohim si vlerë, jo vetëm si objekt. Absolutisht, bashkem, unë nuk dua se si të mendoj që gruaja nuk mund të shihet si vlerë, sepse ne kemi pasur dhe kemi edhe në kuvend edhe në partitë politike gra dhe zonja të suksesshme nga të gjitha taborët politike, pozitë e opozitë, cilat vërtet përfaqësojnë me shumë dinjitet interesin e qytetarëve të Republikës së Kosovës, ndoshta për shkak të asaj që partitë në koalicion kryesisht kanë qenë disa partitë cilët kanë udhëhequr me koalicionet qeveritare, kjo e ka minuar në masë madhe dhe përfaqësimin gjinor brenda koalicioneve. Unë e them me plotni që koalicionet masë madhe kanë dëmtuar edhe përfaqësimin e grave në shtylla të rëndësishme qeveritare, jo që ato nuk është dashur që t'jenë, por dua të besoj që pothuajse gjitha partitë politike kanë hyrë në procese zgjedhore. Partitë janë të vetëdijshme për fuqinë dhe potencialin që kanë gratë dhe pothuajse secili subjekt politik në ndryshimet statutare që i ka bërë ka para pa një përfaqësim, një përqindje të lartë përfaqësimit të grave në partitë politike, sepse është potenciali pa shfrytzuar. Nëse ne nuk ju japin hapësirë grave që ato të përfaqësohen në qeveri dhe në institucione tjera vendimarrëse, qoftë sekretare, qoftë ministre, qoftë shefet kabineteve, sepse këto gjitha janë pozita me pesh, atëherë natyrisht që ne do ta humbim edhe këtë potencial të votës që është 50% i votës së qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe kjo nuk duhet neglizhohet asnjëherë. Po, sepse po i referohem, po kthehemi edhe një herë te emrimet që i përmendëm në qeveri. Ka një numër relativisht madh të zëvendës kryeministrave, asnjë prej tyre nuk është femër. Janë 5, jo vetëm ajo është, do të thotë janë 5 zëvendës kryeministra dhe natyrisht po këto partitë koalicionit, pjesë e një partie jeni dhe ju të PDK-s, nuk patën një zonë që do të mund ta vendosin në njërin prej këtyre pozitave? Absolutisht, jo vetëm partia jonë, por gjitha subjektet politike kanë zonja të cilat natyrisht e meritojnë që të jenë të përfaqësuara. Ne e kemi pasur në këtë përbërjen e koalicioneve në hisën tonë, në qeveri e kemi pasur një zonjë Dhurata Hoxha, e cila natyrisht ka marrë gjithë mbështetjen e kryesisë partisë për të udhëhequr me resortin e Ministrisë së Integrimit, por me që është vendosur në nivel të them zëvendës kryetarëve ose në nivel të leadershipit që të kemi zëvendës kryeministra, atëherë është vendosur që zoti Hoxha të jetë të përfaqësojë Partinë Demokratike të Kosovës në këtë pozitë rëndësishme, por patjetër që ka jo vetëm brenda PDK-s, por edhe brenda partive tjera. Subjekteve, absolutisht. Ka zonja të cilat vërtet meritojnë që do të ishin vlerë e re. Dhe kur jemi te përfaqësimi gjinor, më duket që një subjekt politik ka premtuar dhe është duke realizuar. PSD-ja deri më tash e ka ndarë 50-50 në gjitha degët dhe në gjithë strukturën e saj ku po vepron. Ashtu jam informuar në fakt nga kolegët e këtij subjekti subjekti politik, absolutisht. Unë e vlerësoj shumë dhe jo vetëm të këtij subjekti të PSD-s, por secilën nismë e cila krijon hapësirë të barabartë dhe barazi në strukturën politike, menoj shumë që i ndihmon demokracisë dhe i ndihmon gjithsesi edhe pluralizmit, por edhe përfshirjes së vajzave dhe grave të reja në jetën politike. PSD-ja ka filluar, unë besoj shumë që edhe parti tjera do ta kenë në konsiderat këtë. Sfundi ne kemi përmbyllur procesin zgjedhor brenda subjektit tim politik, Partisë Demokratike të Kosovës, dhe ne kemi siguruar një përqindje prej 30% në gjithë strukturën, duke marrë dhe një vendim tjetër nga kryetari i partisë, zoti Kadri Veseli, që në secilën deg do të thotë pozita e dytë, nëse kryetari është një gjini, pozita e nën kryetarit tjetë gjini së kundër, që unë prap e shoh si një, do të thotë është një motiv shtesë që në këto struktura të degëve, të cilat natyrisht kanë shumë rëndësi, të kemi përfaqësimin gjinor, sepse pothuajse në secilën prej degëve ne kemi kryesisht degë të udhëhiqen
Dhe ky debati për përfaqësim gjinor ka sjellë një diskurs tjetër, sepse shpesh kanë thënë nëse po sjellet kualitet ose kuantitet. Dhe kjo për shkak të paragjykimeve gjithsesi. Asnjëherë nuk është parashtruar një pyetje e tillë për pjesën tjetër të do të thotë përqindjen tjetër. E thash për shkak të paragjykimeve. Pa dashur që të nënvlerësoj kontributin e asnjërit prej leadershipit të meshkujve brenda partive politike. Unë asnjëherë nuk kam dëgjuar diskursin ton publik që është thënë që nga tabori i meshkujve po sillet kualitet apo kuantitet, por gjithmonë ka qenë dilemë dhe pyetje hipotetike që shtruar për gratë dhe vajza të cilat kanë synuar që të bëhen pjesë e partive politike. Natyrisht kjo është njëra prej stereotipeve jo të duhura, është njëra prej stereotipeve që i pengon dhe nuk i motivon të rinjat që të bëhen pjesë e gares politike. Është një gare vështirë, nuk është e lehtë, prandaj ne kemi shumë nevojë që të stimulojmë edhe brenda partive politike, por edhe brenda institucioneve që këto të reja të edukuara mirë të marrin trajtimin e duhur brenda institucioneve. Si të kalojmë në nivelin praktik, sepse deklarativisht të gjithë thonë që duhet ta kenë vendin e merituar zonjat, duhet të kenë përfaqësim dinjitoz, duhet të kenë vende dhe pozita shumë të mira në institucionet në shoqëri, por në praktik dorën zemër kjo jo që po realizohet në masën dhe përqindjen që deklarohet. Bashkim, nëse shohim tash nuk mundem me qenë plotësisht pesimiste, sepse nëse shohim lëvizjen e Kosovës ndër vite, do të thotë që nga shpallja e pavarësisë dhe që nga fillimi i zhvillimit tem të shtetit të ri të Kosovës ka pas një avancim. Dhe për këtë jemi të vetëdijshëm gjithë. Pavarësisht që në disa segmente, për shembull ne kemi humbur mundësinë që të kemi një kryetare grua, kemi pasur vetëm zonjën Kusari Lila dhe nuk kemi arritur që përkundër faktit që si subjekt politik në zgjedhjet e fundit, nga 8 gra sa kanë ngaruar në zgjedhjet lokale, Partia Demokratike e Kosovës i ka pasur në garë 3 zonja të suksesshme, njëra prej tyre ka kaluar raundin e parë në balotazh, Valdeti Idrizi, një zonjë shumë e përkushtuar. Do të thotë, nëse ne kthehemi në retrospektiv dhe e shohim se ku kemi qenë, kemi bërë progres, por gjithçka kthehet brenda partive politike. Do të thotë, ti me drejtë e shtrove pyetjen se si ne duhet të ikim nga niveli deklarativ dhe të kthehemi në praktik, nëse subjektet politike e kuptojnë qartë rolin dhe rëndësinë e përfaqësimit të grave në jetën politike dhe institucionale, ato nuk duhet që këtë pozicion ta vendosin vetëm në nivel të kuotave, sa për të përmbushur një kuotë ose një normë ose një obligim ligjor, por duhet që këto gra të jenë gra konkurrentë në treg. Kur them konkurrentë në tregun politik, them gratë përgatitura të cilat në radhë parë kanë mbështetjen brenda partive politike. Kjo ka shumë rëndësi. Thotë nëse këto gra dhe vajza të cilat aderojnë, bëhen pjesën e një subjekti politik dhe nuk kanë përkrahje nga leadershipi, natyrisht është e pakuptim të presim që këto do të arrijnë që të kenë një potencial, nëse struktura nuk i mbështet ato, sepse ka mjaft zonja dhe gratë edukuara të cilat janë të përgatitura profesionalisht për të marrur këto pozita të rëndësishme. Po ne jetojmë ende në një shoqëri populiste ku populizmi vlerësohet ende në Kosovë dhe nuk duhet të bëj analogji dhe të bëj krahasime të tilla sepse dorën zemër dhe nuk mund të bëjmë. Kroacia ka presidente që është zonë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pasur sekretare, kandidate për presidente. Edhe Kosova ka pasur presidente, po e dim në bazë çfarë kalkulimeve. Pavarësisht si është zgjedhur, prapë mendoj pavarësisht si. Por a mund të presim që Kosova në një të ardhmen, po themi 10 vjeçare, të ketë potencialisht një kandidate për kryeministre të nominuar? Unë besoj shumë që po. Unë besoj shumë që partitë politike do ta kenë pjesë të agjendave tyre. Sepse e thash dhe po e ripërsëris është nevojë e shoqërisë, jo vetëm për përfaqësuar që ato përfaqësojnë një gjini, por për faktin që këto zonja të cilat për vite kanë qenë pjesë të strukturës politike meritojnë që të kenë një pozicion edhe të tillë ku partitë vërtet vendosin që t'ju japin një mbështetje serioze duke i kandiduar. Shoh, ne kemi pasur sfundi Partia Demokratike ka pasur edhe një zonë dikur për presidente, zonjën Flora Provina, por unë pres që edhe subjektet tjera të kenë në garë për pozita të rëndësishme të sfidojnë edhe gratë cilat mund të marrin përkrahjen dhe mund vërtet të ndikojnë në leadershipin e përgjithshëm të këtyre subjekteve politike. Për te petkut politik, zonja Delio Kodra, a ndjeni si zonja të marginalizuara, qofën politik, qofën shoqëri, kur janë çështje vendime të mëdha, dilema të mëdha? Tash, është pyetje që na është parashtruar shpesh. Ne i përkasim kësaj shoqërie. Gjitha gratë, vajzat që janë pjesë e politikës që janë rritur në këtë ambient shoqëror, nuk mund ta anashkalojmë ato që ka ndodhur gjatë represionit serb, ku
në mas të madhe ka shtypur edhe pozicionin e gruas për shkak të gjithasaj që ka ndodhur gjatë këtij sistemi tepër të rënd, ku gratë kanë pasur shumë të vështirë që të jenë protagoniste kryesore në pozicione, pavarësisht që ne kemi pasur disa zonja të cilat kanë pasur rol të rëndësishëm dhe kanë qenë bartëse të funksioneve, por në numër të pakt. Natyrisht ka raste ku ndjemi të marginalizuara, për shembull, ne kemi votuar së fundi për një ekip negociator ku kanë qenë do të thotë kryesisht 9 burra të cilët kanë qenë pjesë e këtij ekipin. Ne edhe pse jemi pjesë e Partisë Demokratike dhe Partisë që është bartëse e institucioneve, natyrisht kemi shprehur shqetësimet tona, sepse në radhë parë besoj shumë që në këtë delegacion do duhet që të ketë gra, sepse nuk është delegacion që përfaqëson 50% e lën anash të shoqërisë. Dhe ju keni plotësisht drejt kur thoni që ka raste kur gratë për tema të rëndësishme mbas edhe ndihen të marginalizuara dhe të anashkaluara nga pozicioni për cilin ato do duhet që teshin. Ne kemi pasur zonjën Edita Tahiri që ka qenë bartëse e dialogut, por në formatin e ri, i cili natyrisht mori edhe epilogun e fundit tash, kemi pasur kryesisht një temë Dhe gjithë ata janë shkuar dhe janë takuar me një zonë. Janë shkuar dhe takuar me një zonë. Ka qenë shumë interesante fotografia. Në fakt, besoj që ka qenë mesazhi më i mirë për një shtet i cili është në zhvillim që ne nën burra ka shi një gruaje të mos e humbin asnjë rastin që Kosova të përfaqësoj edhe në nivele të tilla ndërkombëtare dhe 50% e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Nëse vetëm i shohim se dua të ndalim tek diçka tjetër, nëse vetëm i shohim statistikat e fundit të cilat janë publikuar të tëtë edhe në rastet e edukimit, i kemi 52.1% të grave cilat e kanë përfunduar shkollimin universitar në raport me burra që në 47.9%. Por vetëm nëse shohim përfshirjen e tyre në tregun e punës, atëherë kemi një përqindje 12.7% në raport me 46.6% sa janë meshkujt. Kjo flet për këtë marginalizimin, kjo flet për mes asaj çfarë deklarohet dhe çfarë bëhet praktik. Absolutisht, kjo flet për atë që ne si institucione, ne si klasë politike, që kemi marrë një mandat për qytetarëve, duhet që të mos mbetim vetëm në nivelin deklarativ, por të punojmë edhe për këtë rritje të shkallës së punësimit, vetëm të kthehemi tek sektori privat, sepse gjithmonë po e prekim sektorin publik, vetëm nëse kthehemi tek sektori privat, e shohim sa i thellë është diskriminimi dhe sa të vështirë kanë gratë dhe vajzat e reja që të sigurojnë një vend pune në këtë ambient të vështirë dhe në këtë... Edhe pse ka ligje që i mbrojnë ligji punës. Absolut, ka ligje të cilat i mbrojnë, por po e them institucionet, ne kemi obligim që këto ligje t'i bëjmë të zbatueshme dhe natyrisht sanksionet të rriten. Nëse ne nuk rrisim sanksionet, to ligje do të mbesin ligje të mira në letër dhe asnjë punëdhënës nuk do ta ndjej barrën e përgjegjësisë nëse nuk ka sanksione dhe nuk dëmtohet kompania ose biznesi i tij nëse nuk e kryen një obligim karshi një punëtori që ka. Ju jeni deputete dhe keni funksion të marrë me besimin e qytetarëve, por a ndjeni sinqerisht që gratë në Kosovë kanë filluar të ndjen si jo të rëndësishme, por të ndjen që janë e meritojnë që të kenë një trajtim të barabartë. Kur bëni debate me zonja dhe zonjusha që nuk janë pjesë e institucioneve, janë të pa puna dhe presin për punë ose për çfarë qoftë tjetër, cila është ndjenja tyne? Po e them që pyetja kryesore është çështja e punësimit, natyrisht është sfida kryesore dhe na vështirë është që të flasim për fuqizim të vajzave dhe grave të cilat jetojnë në ambiente përtej Prishtinës, në komuna dhe në fshatra më thella, ku e kanë vështirë dhe integrimin e tyre dhe është e vështirë që të mendohet një fuqizim i tyre pa u fuqizuar ato në aspektin ekonomik. Ndonë se ka pasur shumë grante të cilat janë ndarë dhe ka për çdo ditë më shumë grante që po ndahen dhe ku ka përparësi që përfitues organizata të ndryshme bëjnë ftesa për aplikimin. Qoftë organizata të Bashkimit Evropian, do të thotë qoftë ministrit tona kanë ndarë grante ku kanë pasur do të thotë rol afirmativ për kandidatët të cilat aplikojnë dhe që janë gra ose mbajtësit familjes, kanë qenë metoda stimuluese për t'i bërë pjesë të tregut punës dhe për të përfituar më shumë dhe po e them për turime këmbur. Por prap mendoj që ka ende shumë punë për të bërë. Është pyetja kryesore. Pastaj është
kujdesin ndaj fëmijëve. A ndjen të barabarta kur aplikojnë zonjat e Liokodra? Nuk e besoj që ndjen, tash t'jem shumë e sinqert, nuk e besoj, ka shumë zonja cilat vërtet janë të barabarta, por gjithmonë është droja që gjatë aplikimit tyre, nëse do t'ju respektohet e drejta atyre për aplikim, nëse do të merren konsiderat më drejt, dhe ndonse ka pasur një avancim, nëse vetëm kthehemi dhe i shohim kush kanë qenë përfitues të granteve, është një rritje e numrit të grave dhe vajzave që kanë përfituar qoftë prej bizneseve të vogla, qoftë prej, do të thotë, Ministria e Inovacionit ka ndo disa grante për t'i stimuluar këto gra, pastaj ka qenë thirrje përhershme, jo vetëm e raportit për vendin cilin e kemi marrë tash, por edhe gjithë miqve ndërkombëtar, qoftë ambasades amerikane, qoftë gjithë ambasadave që janë në Kosovë, që ne të kemi në konsiderat sepse Kosova nuk mund të jetë, demokratike, nuk mund të jetë shtet që garanton liri dhe drejtat të njeriut pa u përfshi kjo përqindje grave dhe vajzave të reja. Dhe po, bashkim ka një debat ndryshe tek gratë, jo vetëm nivelin qendror. Ka dhe stigmatizim dorën zëmë. Absolutisht, por ka dhe një, po e them, hapjet debatit, nuk është që, për shembull, ka shumë në të kaluarën kanë qenë zërat heshur, tash janë zërat hapur që flasin dhe brenda forumeve të partive politike. Debati bëhet. Edhe kjo është mirë. Unë konsideroj që është një hap shumë i duhur që debati brenda partive politike të fuqizohet, dhe jo vetëm brenda partive politike. Brenda shoqërisë. Brenda shoqërisë, brenda institucioneve, në të kaluarën kanë qenë fare pak të zëshme. Tash është komplet një atmosferë tjetër dhe është shumë premtuese. Këto gra janë të vetëdijshme për potencialin që e kanë dhe nuk hezitojnë që të flasin hapur kur ato ndihen të diskriminuara, kur atyre ju shkelet të drejta atyre qoftë në forumet partijake, qoftë në institucione ose në mekanizma atje. Dhe kjo është ajo për cilën ne edhe si gra deputete po luftojmë, që këtë zë të mos e kemi zë të heshtur, do thotë të ankohen, të drejtohen kur e drejta atyre shkilet dhe të kërkojnë që kjo e drejtë respektohet, sepse kjo do të jetë rruga e vetme që të kemi një zhvillim të madh të 50% ku do arrim ne që të mos i shohim njerëz në bazë gjinime, po në bazë cilësive? Tash unë sot kemi me përfaqësues të Bashkimit Evropian gjatë diskutimeve që kishim në seancën e kuvendit, kishte edhe përfaqësuese të zyrës së BE-s, dhe njëra prej tyre më tha që problemi është i thellë edhe në shtete të tjera, nuk është që jeni ju vetëm si Kosovë dhe si shtet i ri. Do të ka shtete demokratike cilat kanë një përvojë të demokracisë, të cilat ende vazhdojnë të përballen me bariera në përfaqësimin qoftë në parlament, qoftë në institucione ku, për shembull, viteve të fundit ka pasur një përqindje më të vogël të grave cilat kanë arritur që të marrin përkrahje qytetare, kështu na është thënë në disa prej shteteve cilat ne kemi raporte. Do thotë është një problem global, por natyrisht reflektohet shumë më shumë tek shtetet që janë në tranzicion, cilat janë në krijim sipër dhe cilat problemet sociale kanë problemet më të mëdha. Ndërkohë, përveç jush se jeni si grupi grave deputete të Kuvendit të Kosovës, ka dhe organizata tjera që po bëjnë një punë dorën zemër për qenë sinqert të jashtëzakonshme në emancipimin dhe në avokimin e drejtave të grave në Kosovë dhe posaçërisht me ato që po merren me ato trauma dhe dhunimet seksuale që kanë ndodhur gjatë luftës në Kosovë. Dhe kjo është një prej sfidave ndoshta më të mëdha kohëve të fundit për të argumentuar, por edhe për të pasur kurajon për të treguar atë çfarë ka ndodhur dhe për t'i ruajtur dhe për t'i risocializuar ato zonja në shoqërinë tonë. Sa po arrini që këtu të bëheni bashkë dhe këtë të argumentoni? Absolutisht për mu si deputete, por edhe për kolegët e minja besoj që 2019 ka qenë inkurajues për faktin që ju e përmendet me të drejtë që një rol herë partitë politike nuk mund të bëjnë atë që e bën shoqëria civile. Ka pasur zëra evokues qoftë për viktimat e dhunës seksuale, por qoftë edhe për sfida tjera me cilat përballen gratë, qoftë dhuna në familje, qoftë mos respektimi dhe diskriminimi, qoftë tekstet shkollore cilat në masë të madhe kanë stigmatizuar rolin e gruas në familje. Shprehje pejorative të mëshme. Pastaj këto kanë ndiku që edhe ne si gra në politik të bashkëpunojmë me shoqërinë civile në mënyrë që t'i adresojmë këto shqetësime dhe ka pasur një lëvizje pozitive. Por po e përmendi 2019 për shkak të asaj që ju e thatë më të drejtë që është një rikthim, po e them i një heshtje të gjatë që ka ndodhur për lidhur me fatin e viktimave të dhunës seksuale. Është shumë inkurajues fakti që Kosova përmes një zonje që është Zasfia Krasniqi Godman ka arritur që të thyej heshtjen dhe të bëhet zë i shumë grave të heshtura. Unë jam e bindur që asnjë grua, as në politik, por askund tjetër nuk do të kishte arritur që të jetë
zë më i artikuluar dhe zë më i qartë se sa zonja Basfije me rrëfimin e saj, qoftë brenda Kongresit, qoftë së fundi në Itali dhe në shumicën e shteteve ku ajo po arrin që ta ndërkombëtarizoj çështjen e viktimave dhune seksuale, një, po e them, barë e rëndë e shoqërisë, ndoshta barë dhe plagë mbyllur me vite. Besoni, edhe personalisht ka shumë gra dhe zonja që kanë marrur guximin dhe më janë lajmëruar dhe mu për ta bërë të qartë të vërtetën dhe historinë e tyre të hidhur. Kjo për ne, si klasë politike, natyrisht është shumë inkurajuese, sepse fundja është hapur një dritare që për vite ka qenë mbyllur dhe fundja këto gra nuk po heshtin më. Ato kanë, po flasin hapur për tragedinë e tyre të trisht dhe po kërkojnë drejtësi për krimin që ka ndodhur dhe për cilin natyrisht ka pasur tepër pak ndëshkime. Ka pasur tepër pak ndëshkime, po ato druajnë nga një ndëshkim i dyfisht për asaj nëse mund të pranohen në shoqërinë tonë pasi që të tregojnë se çfarë kanë përjetuar. Unë bashkim besoj shumë që viteve para prake, nëse ne do ta kishim hapur një temë kaq të ndjeshme, nuk do t'ishte e lehtë sa ka qenë tani. Sepse natyrisht dua ta përmend edhe kontributin e zonjës Jahjaga dhe të klasës politike e cila natyrisht në disa raste e ka ngritur zërin, por ka kontribuar shumë që kjo stigmë të kthehet, që këto gra të mos paragjykohen, që këto gra të mos shihen si qytetare të dorës së dytë dhe që shoqëria këto t'i pranojë. Për shembull, po e përmendi së fundi performancën, ekspozitën e zonjës Eliza Hoxha, një përjetim jashtëzakonshëm, ku ajo arrin që me një performancë sa do të vogël të arrijë që të thyej heshtjen përmes fotografive, rrëfimeve, rrobave të këtyre grave, në mënyrë që shoqëria jonë t'i mbajë në kujtesë dhe t'i pranojë ato si duhet. Besoj shumë që gjatë viteve ne do të arrijmë që këto gra t'i fusim, t'i trajtojmë si pjesë e shoqërisë e cila meriton që të ketë respekt dhe trajtim dinjitoz. Por mes asaj çfarë është deklaruar, potencialisht sa mund të jenë dhunuara dhe atyre që kanë aplikuar? Absolutisht. Ne kemi pasur edhe sfida tjera në rajon kur është bërë ligji dhe këto kanë qenë edhe diskutimet tona në momentin që ka filluar debati për ligjin që do t'i trajtonte këto gra. Unë jam e bindur që ka shumë gra të cilat janë viktima të dhunës seksuale dhe të cilat nuk kanë aplikuar për të marrur statusin e viktimës dhe për këtë ne duhet të angazhohemi që të gjithë, edhe shoqëria civile, edhe partitë politike, për t'i inkurajuar gratë që të aplikojnë për statusin, edhe pse ka shumë të tilla të cilat e kanë mbajtur historinë dhe dramën e tyre të heshtur dhe të cilat madje thonë që nuk duan të kenë as pension, as për kraje shtetërore, vetëm e vetëm që historia e tyre trisht të mos bëhet publike. Fundja kanë zgjedhur heshtjen dhe kanë blerë paqe me veten për të jetuar me dhimbjen e tyre. Dhe natyrisht ne për këtë duhet të angazhohemi shumë më shumë, sepse koha e aplikimit në komisionin për verifikim do të jetë një kohë e gjatë, prandaj është menduar që kjo fazë të zgjasë më shumë, në mënyrë që edhe avokimi që po bëhet nga shoqëria civile dhe nga komisioni, por edhe nga media, të arrijë që t'i inkurajoj këto gra dhe vajza të reja që të aplikojnë për marrjen e statusit. Nuk po, s'po them, po e prishim, por nuk po vazhdojmë këtë debat me zhvillime politike, sepse besoj që kjo, për çfarë folim deri më tash, shumë e rëndësishme për momentin, se sa ato tjera çfarë po ndodhin në politikë. Janë për të përditshme. Besoj shumë, edhe pse ndoshta në forume të tilla është mirë që t'i ftoni ndonjëherë edhe liderët politik që të flasin edhe për këto tema, edhe ata që përbëjnë leadershipin e partive politike, sepse unë besoj shumë që është me shumë interes. Natyrisht, ne krahas problemeve politike që nuk janë të pakta, menoj që këto janë tema që prekin 1% të madhe të qytetarëve të Republikës Kosovës dhe meritojnë të kenë një trajtim. Zonja Deliu Kodra, faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe ju e bashkim. Miq nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit për sot. Biseduam me deputeten Blerta Deliu Kodra për atë se sa gratë, zonjat, po mund të kenë pozitë meritore dhe të vlerësuar në institucione por edhe në shoqëri. Marketing e promo në pjesën e dytë me ju është kolegja ime Aida Gashi me një temë shumë relaksuese për ansamblin që vjen nga Amerika që ka ardhur në Kosovë dhe ka mbajtur koncert në Ferizaj për nder të pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Qëndroni me ne, do të ketë marketing e promo më njëherë pas pak me ju do të jetë kolegja ime Aida Gashi.